Vdekja fëmijës tre vjeçar si pasojë shembjes së një muri të një shtëpie të vjetër në Prizren mund të jetë bërë për shkaq të neglizhencës. Këtë ka konfirmuar kryeprokurori i Prizrenit Syl Hoxha. Ai ka thënë se prokuroria gjatë ditës do të ndërmarrë diçka e lidhur me këtë çështje. Unë kam biseduar me prokurorin kujdestar. Sigurisht që gjatë ditës do të ndërmarrim ndonjë veprim. Të shohim sepse tani s'mund të them ndaj kujt, por ne e kemi trajtuar këtë çështje sot me seriozitet. I pyetur nëse prokuroria ka dyshime për vepër penale në këtë rast, Hoxha ka thënë se ata do të gjurmojnë fillimisht para se të dalin me ndonjë vendim. Të shohim, ne duhet gjurmuar një herë. Nëse dikush nuk është kujdesur për ato shtëpi, për mirëmbajtjen e tyre, sepse ne e kuptojmë zonën historike, por nuk e kuptojmë me urrënuar dhe me zënë qytetarët, ka thënë ai. Ndryshe reagimet të shumta kanë ardhur deri më tani, për vdekjen tragjike të vajzës trevjeçar nga Prizreni. Ecë me ndryshe, vetëvendosje dhe nisma kanë kërkuar që sa më parë të ndërmiren masa penale ndaj atyre që këto objekte të mbesin ashtu dhe të paraqesin rrezik për qytetarët.